Pas qendrës thirrja për revolt popullore e PD-s mbërrin edhe në DEG. Në Shkodër ka qenë arrestimi I ish drejtorit Besnik Astrati dhe përgjegjësit të sektorit të legalizimeve Rudi Beci, arsye e kësaj thirrje. Ju bëjmë thirrje gjithë qytetarëve shkodranë të mos pajtohen me këtë gjenje dhe të ngrihemi e të kundërshtojmë me çdo mjet demokratik sa nuk është vonë. Kryetari I DEG-s Ramis Çobaj I cilsoi arrestime tentativ për të friksuar demokratët dhe qytetarët e Shkodrës. Si shpjegohet që një këshilltar bashkiak në detyrë arrestohet në zyrën e tij si të ishte një kriminal I rëndomt. Arrestimi I tyre u bë për shpërdorim detyre, por në fakt e vërteta është krejtësisht ndryshe. Këto arrestime po bëhen që të friksojnë demokratët dhe popullin e Shkodrës. Çobaj shkoi më tej kur akuzoi kryeministrin se po instalon një diktaturë të re në vend, duke mbjell terror ngado. Sapo Edveri, m'falni Edvini, dha direktiven për luftë kundër korrupsionit në strukturat e legalizimit, levat e partisë shpejtuan të bëjnë kurbanin e radhës.